Marcela Shehu, gjyqtare në gjykatën e Kurbinit, kaloi me sukses procesin e vettingu. Konfirmimin në detyrë të subjektit të rivlerësimit zonjës Shehu me funksion gjyqtare pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Kurbin. Vendimi që konfirmoi në detyrë gjyqtaren Shehu, kandidate për Këshillin e Lartë Gjyqësor, u shpall nga një trupe kryesuar nga Brunilda Pekteshi, me relator Olsi Komisin dhe antar Lulzim Hamitajn. Bazuar nga raportet e përcjella nga institucionet e përfshira në filtrimin e gjyqtarëve e prokurorëve, mbi pasurinë, figurën e aftësitë profesionale, si dhe nga hetimi i thelluar i bërë nga vetë Komisioni i Pavarur i Kualifikimit, u mbërrit në përfundimin se gjyqtarja Shehu ishte e përshtatshme për të qëndruar në detyrë. Gjatë seancës dëgjimore për të zhvilluar të premten, u relatua se ajo kishte pjesë pasurie në një banesë në Tiranë, në një automjet Mercedes-Benz me vlerë 6.000 euro, një llogari bankare prej 1.3 milion lek dhe dy llogari kursimi për fëmijët në shuma nga 100.000 lek. Urimin e parë për konfirmimin në detyrë e mori nga i biri i cili e priti me një buqet me lule. 4 orë pas i vendosin bajtje në sistem të Marcela Shehut, para një tjetër trupi gjykues të komisionit doli për seancën dëgjimore Anila Leka, prokurore në prokurorinë e përgjithshme. Prokuroria që u vetua me përparësi për shkak të kandidimit të saj në Këshillin e Lartë të Prokurorisë duket se do të rikonfirmohet në detyrë. Kjo për shkak se pasuria e saj rezultonte e justifikuar në burime të lishme. Kjo pasuri përbohej nga një apartament në Tiranë dhe një në Golem me vlera përkatësisht 34.003 milion lek, bonothesari në vlerën e 3.5 milion lekve si dhe një gjendje kesh prej 11.500 euro. Shuma në 7.500 dhe 9.000 dolar zotronin edhe prindrit e saj, para të siguruara në kursime dhe nga dëmshpërblimi nënës si ishe përndjekur politike. Sipas komisionit, prokuroria Leka, e cila në përfundim kërkoi konfirmim në detyrë, nuk kishte kontakte me persona të inkriminuar dhe kishte aftësitë e duhura profesionale. Vendimin përfundimtar do të shpallet në 6 qershor. Ndërkohë të martën, KPK pritet të zhvillojë seansa dëgjimore për gjyqtarin e gjykatës së lartë Edmond Islamaj dhe prokurorin e krimeve të rënda Dritan Prençi.